Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam Afërdita Gashi. Nga lënda gjuhës shqipe, sot kemi një sinë mësimore të shkruajmë për jetën në të kaluarën dhe sot. Hapni librat gjuhës shqipe faqe 181. Rezultatet e pritura për këtë një sinë mësimore tregon për jetën dikur, krahason mënyrat e jetesës dikur dhe sot dhe kryon një pesvargësh me emrin jeta. Kush janë paraardhësit tanë? Paraardhësit tanë janë prindërit, gjyshërit, stërgjyshërit e tjerë. Çfarë dini ju për të kaluarën e tyre? Pra për të kaluarën e prindërve, gjyshërve, stërgjyshërve? Mund t'ju kenë rrëfyer gjyshërit apo prindërit e juaj për jetën se si e kanë pasur ata në të kaluarën. Andaj ju dini që jeta atyre nuk ka qenë siç kemi ne tani, për arsye se nuk e kanë përfunduar të gjithë shkollimin. Dini që ka pas shumë varfëri në atë kohë, edhe dini shumë gjëra të tjera. Çfarë duam të di më shumë ne për të kaluarën e paraardhësve tanë? A ka pas në të kaluarën ndërtesa shumë katëshe si që ka tani? A kishte shkolla në çdo lagje? Me çfarë komunikonin njerëzit në atë kohë? A kanë vizituar ata vendet të ndryshme të botës? Këtu në libër e kemi gjyshin i cili tregon nipit dhe mbesës për të kaluarën e ti, kur ai ka qenë fëmijë. Në të kaluarën shumica njerëzve në vendin tonë jetonin në varfëri, shtëpi për dhes e pa dritë, shumica prej tyre pa bukë e të veshur keq. Kishte pak shkolla dhe nuk kishte spitale në çdo qytet, as kinema, as teatr kukullash. Nuk kishin telefona e as mjetet të udhëtimit. Më parë nuk kishin as televizor. Shumë vite pasi u shpik filmi, doli në dritë edhe televizori. Atëherë nga kjo që lexuam, çka mësuam? Pra, nga kjo që lexuam, kuptojmë se jeta dikur nuk ka qenë edhe aq e lehtë për të parët tanë. Në të kaluarën, pra e kuptuam se shtëpitë e banimit ishin një katëshe dhe pa drita, pra pa energji elektrike. Po ashtu mësuam se shkolla kishte e fare pak. Në atë kohë njerëzit për të marrë vesh me njëri tjetrin, udhtonin me orë të tëra, pasi edhe letra e kishin të pamundur të dërgonin. Po ashtu mësuam se më parë nuk kishte aeroplan dhe për të udhtuar njerëzit u duheshin ditë të tëra, javë e muaj. Prandaj dhe lëviznin më pak e botën e njihnin më pak. Herët njerëzit lëviznin me këmbë, me kafsh dhe më pas me mjete të tjera të udhtimit. Jeta. Çfarë është ajo? Jeta është e lehtë dhe e vështirë. Jeta shpesh na gëzon, jeta na mëson, jeta na motivon. Ç'është jeta? Jeta është dhurat që të vjen një herë në jetë. Dhe vetë jeta pra është një ekzistencë. Po e vrenin nxënës të dashur që ne e shkruam një pesvargësh. Pra pesvargësh e dini që formohet nga një emër, si që është jeta, dy mbi emra e lehtë e vështirë, përbët nga tri folje, na gëzon, na mëson, na motivon, fjalia është kjo, jeta është dhurat që të vjen një herë në jetë, dhe në fund sinonimi e emrit jetë ekzistencë. Pra, nxënës të dashur, me anë të kësa njësie mësimore, ne kuptuam sa do pak jetën e të parëve tanë,
pra vështërsit që i kanë kaluar ata gjatë jetës. Ndërsa ne kemi jetën më ndryshe, mendoj që kemi jetën shumë të lehtë se sa që kanë pasur para ardhësit tanë. Për detyrë shtëpie, shkruaj në fletore disa krahasime për jetën dikur dhe sot. Këto krahasime mund t'i shkruani bashkë me prindërit duke i pyetur ata se si ka qenë jeta kur ata kanë qenë fëmijë, po ashtu mund të komunikoni edhe me gjëshërit juaj. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshi. Thank you.